Nesë në gazetën Kosova së Edmund Hoxhani, apo e mbyllim edhe vitin 2017 pa shpresa për ngjallje ekonomike, pa treg të lirë dhe pa konkurencë të ndershme në biznes. Pse në Kosovë po vazhdon të syndoj në çdo sektor të ekonomisë, Kljani Pronto, bashkë me vëllezrit e inkriminuar Devolli. Pse qeveria e ri nuk kërkon që vetë të bëjë reforma në drejtësi përmes ligjit të vettingut dhe ligjit të dekriminalizimit? Apo e rikthen Hashim Paçi debatin për ushtrinë që të mbuloj dështimet e tij si president unifikues? Lexoje të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot.